feja nuk është pazar, feja nuk është interes që e shkëmbej njerëz me zveti. Dhe këtu dallon muslimanin nga të tjerët. Të tjerët bojnë kompromis me parimet fetare. A lejojmë këtë punë, këtë shekull, po kur s'kon e lejume, po tash na duhet me leju se njerëz nuk vinë fen ton. Për shembull, çdo fe i ka mundësitë, i ka hapësirat e kompromisit. Në Islam nuk ka hapësirë për kompromis. Feja është e qartë. Andaj të ndërrua vëllezër, nuk ka fe në dunja e cila i përmbush standardet me qenë besim i duhur që shndrohet në bindje të fuqishme përveç Islamit. Nuk ka. As në kuptimin e prezantimit të Zotit e as në kuptimin e seriozitetit të besimit në Zot. Për shembull të ndërrozur, nëse do me bind dikon me besu në Zot, edhe në kuadrat e përpjekjes me e bind se ka Zot, dhe çaj është Zoti që duhet me besu ti në ta, në kuadrat e kësaj ti thush, duke lexuar citate nga libri i Zotit tënd që ti beson te, lexon citate ku Zoti flan, Zoti gabon, e ka përmirësuar filan pejgamberi, apo me njerë tash ti fillon me thonë që më falë, po për me gabu jam vet, apo me gabu jam vet, që ma bëj për besojnë vetë se dikon tjetër ato. Për me flajt flajone, më vjen dikush që s'flan, që më ruan kur flaj. A kuptuat? Zot që han e gjenë për libra, që sot janë librat referencë fetare të njerëzve. Zoti flan, Zoti lodhët. A kanë thonë ka kriju qetë ditë në 7 u lodhë, e shtune, bushon shtunën Zoti. Apo? A thonë që shtu? Thonë, ata i Zot që lodhët të kriju. Para me thonë Zoti, në keni lodhë të i kriju. Neve me në thonë. Qfarë Zoti e kjo? Ne kemi qartë. Allahu thotë surën Kaf, këna kriju këtë e këtë, wa ma mesena min lugub, edhe farës në lodhë, reagim dhe tyne. Dhe që kjo Zoti jam? Feja është rezultat, është bindje. E mos tim tani në ato pretendimit pa lidhje që nim sot do të njerëzve se bëhet me fe të caktuar se bëhet më shqiptare, më patriote. Këto janë pretendime qesharake. Këto janë qesharake të vëllezër. Kjo si bën nera sfe që i thirrën ta. Feja nuk është gjuhë, feja nuk është ngjyrë. Feja është argument, feja është bindje. Prandaj ki bindje prezantoje, ki argument prezantoje. Ama këtë që një pjesë e fe që ti pjesëmarrës i saj, i thari se këtë që një është se të partë të një në konë që shtot. Tjetër, kur që s'nim për kësaj feje, është hajgare kjo punë. Vëllaj, kjo është hajgare apëta. Përndaj, nëjna musliman, jo pëse u konë babgjushi musliman. Jo, vëllaz një. Jo, për shkak se dëshmit, argumentet, flasin qartas, kush është Zoti jonë. Dhe flasin ballhapur në gjithmonë për Allahun xhallahu ala. Kur nuk trembemi nga diskutimi publik apo ku do qoftë për Allahun xhallahu ala. Nga se veç qa bosh ma kënar, veç qa bosh ma dominant në gjithë arenë ku diskutohet për Zotin xhallahu. Sigur se tha Ibrahim e sa publikisht, apo? Që kjo Zoti jam? Qenë këta t'ju fshaptë? Që vjen i thënë dikush me shtak, që ka do më bënë, nuk mund një shtak me enalë. Një shkap s'mund me enalë, apëta. Feja është bindje, feja është argument, feja nuk është hajgare. Andaj edhe shumë njerëz janë bo musliman, edhe në bazë të argumenteve, po në bazë shkapit edhe janë bo musliman. Në bazë të seriozitetit të muslimanëve të kapur për fetyne. Apo, s'ka kompromis. Alkooli është haram. Po, një kërë të bojmë halal, kur se bojmë halal. Muslimani pinë alkohol, po sartë e për një di që gjuna banë, e kundërshton finë. A me fe, kur halal si bëhet? Kur? Te në ditë gjykimit, kur s'bëhet kjo halal? Absolutisht. Haram është kjo punë. Ose tjera të kësi më rrëtë. Andaj, në musliman, s'ka kompromis në këtë aspekt, e ndrën e fejnë. Po, mush me mashtu një musliman, me bojë gjunaqarë. Ndodhë kjo punë, ka gjunaqarë, po. Ama, aja bartë përgjësin e ndryshimit. Feja është fejë. Të disa kanë tendenca që, dëmonë, deklarimin tonë të identitetit fetar, me e përdur, apo si armitsin dhe identitetit kombëtar. Kjo është gënjeshtër, kjo është mashtrim. Muslimat e kanë dëshmu me shekuj se identitetit tyne fetar realisht e ka mirëmbajt njëre matë mirë të mundshme edhe identitetin kombëtar të gjuhës, e të venit, e të ditit e zakonit.